Stund ich ja, aber kaum schon, se den Gopper massig. Sama la aici, mă. Cor. Weekly. Fuck off. Și chici tot. Aș lori? Mă bani një blerande i di, fa pse fa kefa, qërape, kështu gjanë, a fa me mesaje. Për me te atërgu t'i rrugën. Ty, veç le dzoje, thashe, s'kena, po s'kam nevoj me ta thashe. Lumba, kujdes mikrofonin. Çka fol, a? Lumba. Lexoj unë azën time. Çi thash? Sa çapo shkon? S'mundem më të them. Ama. Vetëm e lexova unë azën e unë azën e si mesazha ka kjo? Anglisht fole. Sa të tim pranga. Në fajt vlau i malë, të ditë që nuk jam i fleqt. Jam kënë djali i mirë, po tash jam boshën pes. Mi mëngjes, mi mëngjes, rushir jam. Shkët, ali rushir, rushir, mi mëngjes, mi mëngjes. Vlau i malë, a kobe mundësi më nashlu nëjë kongë që to? Se vë ditëm pi... Ti e shumë i mirë, a më e shumë pes. Në ta këmë boqët kongë. Se sa për dhe. Ashtë ta ka bëdë në e kusht tjetër para me e se di. Tom bëk. Na me bëk të zajtën. E që po flok të tu e që to? Së po du. Lavi madhë. Mirë, ama që në e shumë pes. Bananana can't resist. Bananana na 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 na. And love to wait, blend it. Show me me. Këpë kënaj ke po ditë ke anglisht. Më që i kom bajt me në muzika. Dhe këngë të mësohën ma shpejt. Ty be di qëka. Dhe i ma dhajtë bëna i këngë të lutëm se për një me... Dilemen. Si të hinkë të mrena në ashtu një vetre. Du kisha qef me dëgju dilemen. A, i shkonë nice dilemen jashtë më në rëshu pak. Shumë i kam arra që të kam në hinkë qef. Boki! Fala, Boki. Boki loves you. Jo, tash më tanë që të videot prime, së më donë mo. Qish më, ja. Që kom i studi në hera, kështu. Me bona i kom bashkë. Dhe të zbojë, farë zoni ki. Këto e lënë me kënu, se kje këto në mirë. Po përzi e to, prizër e një. Po përzi e to, Big Brother. Oh, konë kena me për cilë të honën. Pale konë kena me për cilë të honën. Dhe madhë, hetësën krejtë. Kusht do që tjetë i lëmarë? Amën, është lëmbet dilemën prej Don Gjunit. Dilemën pak se i të më gjumë. Hajtë, lëvi madhë një konë për një vetë lutëna. Lëvi madhë. Dhe që du me e dëgju që të ullë. Që du me lëvizit që. Para mënaj që a pyti e më bankja, unë e vetë të full me ta, ka dhe drejt a jetë rastarë.
Sta të rëgën kur kush mëre? Po, jo, amo, ai... Shë është puna, kur ta gjon dikan, kur ta ki dikan që... Ec. Ja, do shmi besu. Normal. Kur ta ki dikan që je një në vetën të kompletum, sa të gjimbe me... Ok, bërë. Amo, facin e tratarit e... Kjo, më teke facin flok të ki tratarit. E ki? Po, e zemër. Unë e së në thamë ty e ki, thamë të njënës që në gjeles. Ose njënës që... Më hinë telefon më këshyrë. Apo, a? E ki pikën e që flenë kratëshmajtë. Ha, ha, ha. Qështu, dy qyshemë. A një donë të thash, e ki ftyrën e tratorë? Po qysh me më konë i ftyrë, me tregu që jam gjelozë, veç mëse jam qysh jama? Jo, mërë tratorë dhe gjelozë, a din që ka do me thonjë? Dy senet të danushme janë. Po, ne bona si shembul, kështu e di. Po, a një dhe? Po, tja dhe gjelozë dhije për atë punë. Kush bre? Te. Ani shkon bursë të Blerandë, ani shkon do ngrimit me Blerandë. Para me në, ma bëj kënë, njoftoj, njoftoj me Blerandë. Sa i që ditë shumë. Këmi më rana, edhe ku këm po, do lapet të ngrimit të shumë. Ani, rrënë që të njoftoj në pak. Edhe kjo në vëzu, që hini më boni e, boni drama para kejve, unë në do gjumit ata ketë ata tret, lirët edhe ketë jetë. Ej, a dhe njerë më thunë, diçka me spec, e shë. Është ka dalë, mërë, me speca, me spec. Qështu? I thash, ka dalë, dhe tani une, ja, kjo hejë, cijem qili dhe, a dhe ata u qunë të mbitë, shabon e pasi në vëzu, ari kitë me njerë të gjujtë, ari kështu? Thash, jo, a përne e transformuva, a mine me një minur tjetë, i thash, jo, vetëm deshtim me këshu që shpo reagani, dhe shusha dhe hangrë në furë. Edhe ku ja tërgova kësajnë, ok, anis me kesh edhe hangrë dhe kjo furë. No, po kërë bani vetëm mundira hatë, se gjelozia dhe ta vetëm bidë ma shumë. Po kjo kishë qefë më në më konë gjelozë. Kjo kishë qefë më në më konë gjelozë. Pse, po gë një. Po vëllo, am ki thonë. Am ki thonë ti. Am ki, kim ka thonë. Kjo kishë qefë, pak, të ki kam qefë, pak mu. Pak gjelozia, pak gjelozia, tomla, jo kësi sane. Tomla, tri leqe, ha? Po, jo tri leqe, jo. Kësi gjelozia tomla. A din kur ta në mazë bukës di qka amëll që të knaqë? E qa është amëll kur të këshyrë di qy mojtë asë jodhës? Jo, me demek. Kështu në esen vogël. E unë e me ky sen s'kam. Po qa është esen me demek i vogël? Që s'po të kalëzaj? A i kalëzaj? Së du me të kalëzu. Qa së në s'po du? A në më shumë kalëzaj. Spita. Që më tha, ta unë e ti dit ashtë senet që ku bon është nërvaz, ta ka me testu, ta ashtë i do dit. Ta këshyri që shpo reagan. Para me në Po asë ki me di që jam të testu, bile. Nice, të da jam on probation. Ha, ha. Temperatures. Shë që që kështë në prova. Aj, aj, aj. A për kohë në dhe ka një. Ej, no. A ke nevoj dhe një? Ta bojmë to. Kja para më rëngë? Daj. Qëka? Fajmë për një shkatë... Këti, këti. Fajmë për një cigaret mirë. Aj, pina. Ska ma me shia. Skia, jo, s'tu. Aska lak. Paska. Se të qeni qëja? Më këna bo lafka njerë me këna kështë. Apo, a? Dëllu. Shve e gare. Dumbi. E nufkën? El simpatiko. El simpatiko. Arje, espanjolesh, simpatiki. El gjelozo. El gjelozo. El nervozo. El gjelozo. Ta është e shena për tituj. Gazetat shqiptari. El traftari. El bashën. Tjera traftar. El vizajo traftaro. Ashtu e që ti? Jo, hejka. A ti e pas kilon qëtu, ha? Po. E mesh me i, vëllë. Kur dën, e mesh me i. Jo, në gjithmonë. Jo, kur du, dhe kur zdu. Që shumë shbe jashtë ato jetëa?
As që po manin, kalzej drejt. Ja, mu e po. Su po manin. Mu po manin pak, se po merak për tjashtit, për familjen, ama po thamë qysh... Për familja normal, që më kara mori për ta. Të duk pak jasht, ajde, ajna mirë, ajna keq, ajna... Pësoj që ajna mirë, okej. A po pëtanë se najna që... Najna te po vetë vetën kështu nërmez veti. E di që ka... Amo televizori kap që të... Gjdo sen, gjdo levizje, gjdo... Po, vala. Na i kina haru veç kamera, da po pëtanë, najna sikur në shpe. Për Prime, për shembull... Ti, ma, i ke arru në dhomë të fjetës, i ke arru, ma... No, për Prime, për shembull, e di që ta në familje ime bëhen bashkë atje, janë shumë. Motra me tre fëmijë, të vajza, tezja, burri, daja me fëmijë, me nusën. Tanë të pa që të Prime, a disa shumë shkëmenja që atje. A thonë, a këshirin edhe para Prime, të bogati, kur t'i bëjmë fotët, artë mushën të një ndrojnë në Klan Kosova. Po, s'po di. I shojmë ketë kur dalim jashtë. Ka dirë të donë motra shumë. S'po di. Ka dalë se ketë okëll e ki edhe që aty e ki. A ki me dushi e donë? O motrën, këtu, në Kosovë, me tre fëmijë, muri motrës, që. Motrën të me tre fëmijë. Këtu? Tanë, do me thënë, mami. Parë më nësa, palesa shumë familjar kena që na paragjykojnë për televizioret. Jo, kur, familjar s'paragjykojnë, believe me. A? Besëm që bashkë familjarët janë të parë që s'paragjykojnë. Jo, për varet, për shemë. Varet, lume. Unë kam shumë familjen nga në babi që s'kam fëll me to me... Me vitë, me vitë, 20 vjetë. Që kam ikë në Amerikë. O, e fështë. Ma gjina. Që se kam? Kam fëtë në gjellë. Dhe i madhë u lodhë ndukët me neve pak. Që me ba? Asun e si një krejt familjar të ka në mamit? Po ka më ronë shumë të... ...të një... Kom për shumëll qik tezës, qik... ...të zak, qik tezës e djallë tezës, kam që si kom po ala kur një të në teme. Edhe para më një të tezës. Bash-bash që kur s'jena pa, kur as njëherë. Pasha një zëtë. Edhe una. Kur as njëherë, ata veç nështë më kanë po foto e sene. Unë asë nuk i një amë i pa rrugës. Edhe unë. Veq kam një dy djem dojes që i një, edhe një dy qika tezës që i një. Qaq? Unë heq. Unë kam përshemu dajen që ka dy fëmijë, e të dy kam lërë shumë vejgjëllë, si kam pa... Edhe i herë kur me ka tregu tezja fotën, se kam vësu, kam përnë qaj. E prapë si e majme në fyre, në si gjatë. Në rrugë me m'kallu, me marrë në falcë, për zdi kushinë. E, ku marru edhe me shkru në telefon, nuk e di që shkru të WhatsApp... Jo, mare, sa ta kapim që telefon kena me gjithë. Unë e shkru i kështof, stari që janë shtaj shkrimi. Të pa e ndorë për heqë. Unë kam pashur me syme, asë se shikosha heqë. Unë e ku marru pasordin e telefonet. Qysh me që? Unë e kam... Lila matin. Oh! Boshi me ta vjetë, dikush telefonin ta ashtin kërdojnë një. Qes, hina? Se ka dhe, se kam dhe pasuar dhe motrës. Se? Që e ka këtu, që i duhe. Që i duhe, mërë? Jo, një akum dërzu motrës me telefon. A mi telefonin tjetër e ka aji menageri im, shokun gusht. E kam tre telefona. Dy ka aji, një atimin personalin e kam dhe motrës këtu. Së ditën që hynë. Jo, se mirë jam që aty e dojnë. Ani. Ajde me qëto? Pse? Petë më kam. A vë të shka ka të bambe?